Shoqata humanitare për Eqiti në bashkëpunim me qendrën tregtare Galeria Shopping Mall në Prizren filluan për grumbullimin e të hollave gjatë gjithë muajit Ramazanit. Këtë aksion e organizon në Nënmoton, bashkohu edhe ti me pakon për Ramazan, ndihmo fëmijët në nevoj. Ku shoqata humanitare për Eqiti në bashkëpunim me qendrën tregtare Galeria në Prizren ka marrë nismën për grumbullimin e të hollave gjatë muajit Ramazanit. Lidhur me këtë aktivitet, drejtori Shoqatës Kurtish Hoxha u shpres se kjo do të ndihmoj familje me nevoj dhe se ky aksion prisim të ketë sukses. Shoqata humanitare Bereqeti Dega në Prizren në koordinim me Galeria Shopping Mall kemi marrë iniciativë për vendosjen e një arke ku vizitorët e kësaj qendre tregtare gjatë gjithë muajit Ramazanit kanë mundësi që të jenë pjesëtarë të kontributit me kontributet e tyre në këtë ark duke dhuruar mjetet e tyre me të cilat do të ndihmohen fëmijët familjeve në nevoja dhe fëmijët me nevoja të veçanta në fund të muajit bekuar të Ramazanit. Andaj, unë emër të shoqatës Bereqeti falenderoj për bashkëpunimin Galeria Shopping Mallin, po ashtu i bëjthire të gjithë vizitorve të cilët zgjedhin këtë qendër tregtare për me ardhe me u relaksu me familjet e tyre, letë kontribuojnë sa do pak me kontributet e tyre që të afrojnë ndihmën e tyre për fëmijët e familjeve me kushte të rënda ekonomike, që dha ta pra për festat e Fitr Bajramit të ndjejnë pra gëzim në shtëpit dhe familjet e tyre. Edhe Lindmir Berisha, përgjegjës për marketing pranë galeris, për televizionin Besa tha se të gjitha qytetarët që zgjidhin qendrën tregtare Galeria për atraksion mund t'i bashkohen kësaj nisme për të kontribuar dhe ndihmuar fëmijët e familjeve në nevojë. Me mjetet e grumbulluara do të sigurohen pako që do të shpërndahen nga vullnetarët e shoqatës Bereqeti, tha ai. Galeria Shopping Mall bashkëpunim me shoqatën Bereqeti Deka në Prizren kanë marrë një iniciativë për muajin e shenjtë të Ramazanit, pra ku kanë vendosur një kuti në ambientet e qendrës Galeria ku do të bëhet grumbullimi i mjeteve të gjithë muajit të shenjtë të Ramazanit dhe përndryshe të festës së Fitr Bajramit në fund të këtij muaji të shenjtë do shpërndahen ndihma për fëmijët e familjeve në nevojë të kategorive të ndryshme. Shpresohet se edhe kësaj radhe qytetarët do të ndihmojnë këta fëmijë me dhurimet që do të bëhen në galeri.